Njerëzi parë se me janë njësë që kjo video do shtë me u thonë që o që kjo video tipër tipër interesant për krejt youtubera shqiptor për qëta. Hej njerëzi, unë jam Avdur Misevin kanë temin edhe sot kam orë një video shumë e rëndësishme kanal temin. Ju dua shumë njerëzi, ha? E keni komentu video në tem të fundit për një me jeni shqiptor të jeni shok, mirë së ardhën qanelin tem kjo Renzi tu. Edhe mas pori, PK-t bëjëm ka du një kërku shumë folje që nuk këm qitë asë një video, nuk këm mujtë me qitë se arsye në kone kamerës ose që s'këm posë shmejnë që zupo arë fajti ka posë këtë komputeri se më ka punu shumë keq edhe nuk këm posë me qka me editu videot edhe nuk këm bo, po ta është të shpresoj që këm më mënu me qitë video sa herë të më pak një video një ofë ma sporti po e shumë arsyja që jem të buke video është Kate veç për një sen Kate është veç për avnu se aj e ka qit një video që ja hajdon titullin Tin Channel Tammy edhe me kesh në YouTube edhe ati një akum bu subscribe më të edhe më ka dojnë në dule të video e vetë Tin Channel Tammy e nuk e disho qa kjo video jina me këshyr edhe e posha kishë thonë linkën e videos dë vetë dhe channelin dë vetë i kini në description për kejt ata që nuk e kam po adurin e posha të video edhe kështu qënë nuk po kom qanë e zdojt ma shumë vish po du një thonë avnore që qeo me qita videon edhe avnore ma e pëshonëcën mas e ti vetë ke thonë dikush me do video, me e thonë a ma e pëshonëcën që këm shkru edhe në titë në hajt edhe avnore me në këm shok se jëm dizajneri i avnore t'ja këm bo banerin edhe avatarin e YouTube-ës ja këm bo edhe njën të po nuk ja përqyshëm nuk ka lidhje me nësi që unë jëm përpjek ma bo edhe ati ka aje ka po po me nësi që unë e kam ato shok edhe kam marrë një shumë gjithja me të si shok kështu që ma shumë nuk për zgoti shok, shpresoj që ju pëlqen kjo video dhe avnër shpresoj që ty të pëlqen ma shumë të kjo video nështë ta pa pali si nuk përdi qa me full ma shumë veç s'po kom qa me thonë qika që më njërësht edhe shpresoj që ju pëlqen kjo video në qësë që ju pëlqen shkoni bërë një like bëma një subscribe se po më vynë sa subscribe-a edhe nëse mund me bje shumë subscribe-a sa dhe ka 400 beste që ka me jene një giveaway një edhe shimi ama njëherë nësë me një këgjë se nuk kemë të thonë që ki këmë e bovesh po thonë që një besaj që mëj kështu që shimi video në tjetër edhe shpesaj që ju pëlqen video në një Yeah, from the BART train to a tour bus, still the same game except I'm pulling more sluts, more butts.